Zhvillimi i rëndësishëm i cili na vjen nga fshteti i Shqinj është pikërisht në këtë moment zoti Ben Andoni në një linjë paralele në një studio tjetër të A2CNN për të na komentuar këto zhvillime të fundit. Zoti Andoni, mirëdita dhe mirëserdhët. Përshëndetje. Taksa 100% për produkte serbe, transformimi i FSK-s në ushtri apo e kërcënon Kosova bindshëm dialogun me Serbin duke humbur shpresa se kjo mund të ketë esuri dhe produkte pozitive? Po, momentalisht mund të themi që do ketë një blokim të dialogut nërmjet Kosovës dhe Serbis, por akti i ditës sotme, që është një akti cili ka disa kohë që pregatitet, dhe vetë faktori kosovar në fillim ka qenë shumë skeptik, sot ka marrë jetë dhe realisht Kosova ka treguar të paktën një dimension të ri të shtetëformimit të saj. Është të themi një hap shumë i madh për Kosovën, por mbetemi gjithmonë në atë që thuhet gjithmonë për Republikën e Re. Kosova duhet të jetë e vetëdijshme për misionin e madh që ka për qytetarët e vet, që ka për rajonin. Dhe në këtë rast, me bekimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që të themi drejtën është kumbari i të gjithë këtij akti, Kosova po nis një hap të ri në shfaqjen e shtetëformimit të vet. E ka treguar pak më përpara me një akt kur bëri të themi marrjen e masave nga ana saj për tarifat lidhur me prodhimet slave, po ajo ka qenë thjesht për të tatuar dhe nga ana tjetër dhe për treguar një farë mënyre, një lloj normaliteti të marrëdhënieve që Kosova zyrtare shikon me Serbinë zyrtare. Duhet ju kujtoj diçka. Akoma ushtria e Kosovës është, të themi, do kaloj në tre faza. Nuk është e menjëhershme, të themi, kjo zhvendosje e FSK-s në ushtri të Kosovës. Madje ju e prekët shumë mirë në momentet e para kur thatë për transformimin e FSK-s dhe pjesën kushtetuese. Ju e dini që pala serbe e prejashton unanimisht krimin e ushtrisë Kosovës. Prandaj, me një zgjuarësi shumë të madhe, të themi nga ana juridike konstitucionale, Kosova ka vendosur që në fazën e parë, ushtria Kosovës të ketë prapë emrin FSK, që do të thotë, në fazën e parë të tranzicionit, do bisedohet realisht që ushtria Kosovës pak nga pak të marri dhe minoritetet të kenë përfaqësim në ushtrinë e Kosovës. Pastaj do kalohet në hapat e tjera. Dhe ju e dini që hapi më i madh për ushtrinë e Kosovës dhe ushtria Kosovës do jetë vërtet reale në momentin që do plotësoj 2% e GDP-s së saj për forcimin e ushtrisë. Është një akt shumë i hershëm në fakt për këto momente. Dhe neve në Angelet thjesht të urojmë që gjithë procesi FSK-s të kaloj në hapa normal, por besohet që në hapat e mëtejshme, Kosova do gjej të themi një modus për të bashkuar përsëri në procesin e dialogut me Serbin, që çdo të thotë, i vështirë do jetë tani momenti uljes përsëri në bisedime me Serbët, por besoj që lëshimet tashi nga pjesa kosovare do jenë diçka më të mëdha. Dhe nga ana tjetër, i gjithë aspekti gjeostrategjik, të themi, pret reagimin e palës serbe. Ka qenë një fat shumë i madh për Kosovën që i gjithë vendimi i saj është marrë në unanimitet me autoritetet ushtarake amerikane. Në një farë mënyre, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermania janë dy shtetet që kanë sponsorizuar krimin e ushtrisë së Kosovës. Por, nga ana tjetër, Kosova në këtë pjesë tranzicionit të saj do i duhet të gjejë gjuhën dhe me anëtarët e tjerë të aleancës. Çka do të thotë? Që brenda aleancës ka pasur një lloj gjuhe jo të përbashkët për sa i përket këtij hapi, këtij stadi të ushtrisë së Kosovës. Por nga ana tjetër, besoj që me këtë hap Kosova ka treguar dhe Shtetet e Bashkuara gjithashtu që është aleati kryesor dhe të themi shteti i cili do e këshyri Kosovën edhe për shumë vite të tjera.
Ndaj, ajo që duhet ju them është që ne duhet i gëzojmë këti hapi të parë, është hapi jashtëzakonshëm për shtetësinë e Kosovës, që në këto momente Kosova ka, duhet bisedoj sërish me shumë qartësi përsa i përket shtetësisë së saj, akteve të tjera të saj, dhe nga ana tjetër, në këtë periudhë që nuk do jetë e shkurtër tranzicioni, shpresoj që Kosova të gjejë gjuhën e drejtë me minoritetet dhe vetë minoritetet, Serbia të kuptojë që ushtria e Kosovës në një farë mënyrë i shërben dhe qytetarëve të saj në Kosovë. Zotë Andoni, vërtet e thatë edhe ju, por e kam anonsuar